Zonja dhe zotrin, për shëndetje. Në 360 gradë ditën e sotme do të jetë me mua Eduard Ndoca, kryetari i Partisë Bashkimi Demokristian. Faleminderit që je sot me mua. E, në fakt, sot flasim për diçka shumë aktuale. Kryetari i Bashkisë Lezhës momentalisht ka marrë dënimin arrest shtëpie. Ndërkohë janë edhe disa punojnës të tjerë të cilët kanë marrë po këtë mas dënimi, por dy punojës të tjerë janë ende në burg. Pra duam të dim mendimin tuaj në lidhje me gjithë të çështjen. Unë kam qenë gjithmonë i ides që gjykata nuk mund të komentohet, sepse vendimi i gjykatës presupozon se janë vendime të drejta për çdo qytetar shqiptar. Por lëndja në burg e disa punojësve të bashkisë duket sikur shikojnë njëri me sy të nënës dhe tjetër njerëz, dhe kjo nuk i pëlqen asnjë qytetari, asnjë qytetari të ndeshëm. Jam i bindur se deri ditën që një person mund të jetë fajtor për vendimin e tij është i pafajshëm, dhe do të presim në kohë të ardhme që vendimin e gjykatës vendimtare. Por ajo që ka ndodhur me tokat e Lezhës, të Shëngjinit apo të Talës apo të Shënkollit apo të rënës hedhur, është aq kriminale sa unë mendoj se duhet të jetë një hetim jo vetëm të një bashkie aktuale, por të gjitha bashkitë që kanë gisht në këtë kryetar të bashkive të kaluam të kthiren para drejtësisë, sepse unë mendoj se kjo është një ndër skandalet më të mëdha të tokave që mund të ketë ndodhur, siç ka ndodhur në Vlorë, siç ka ndodhur në Durrës me zoti Daku që flitet edhe për atje, siç ka ndodhur në Saranë që janë problemet e tokës. Pra kemi një breakdate që është rrethuar me tel me xhemba. Pra sepse dikush mendon se është pronë e tij me dokumenta të fallse, dhe e kanë rrethuar breakdate-in. Breakdate-i është i gjithë. Nuk ka pronë në breakdate. Në asnjë vend të botës nuk ekziston që breakdate-i të jetë pronë e dikujt, sepse breakdate-i është pronë kombëtare. Pra arrestimi, Fran Froka, juve ju duket normale, por pastaj se si kanë rrjedhur ngjarjet, për ju është normale. Arrestimi i kryebashkiakut të Lezhës dhe lënia e lirë nuk është normale. Si njëra si tjetra, është anormale, sepse e para punësi është të arrestosh një person, duhet të kesh fakte dhe prova ta marrësh në burg. Dhe nuk duhet të ndodhë një arrest nëse ti s'ke këto prova. Që ta arrestosh dhe ta lirosh mbas 5 ditësh është shkelje haptëse, dhe kjo e një drejtë e një qytetari, sepse ndoshta është arrestuar dhe pa drejtësisht, s'ka si gisht. Pra, mendoj se kur të arrestosh një person, a i s'du të dalin nga burgu. Ose s'du të arrestohet dhe të hetohet dhe ditin që mund t'jeti fajshëm e i pa fajshëm. Pra, arrestimi dhe lirimi është i pa kuptim. Edhe njëra është i pa kuptim të edhe tjetra. Nuk lidhen të dy ngjarjet. Po në lidhje me dy persona të cilët janë mbajtur në burg, a keni informacion se çfarë funksioni kryenin ata në bashki dhe pse duhet të ishin pikërisht në burg? Mos u gabosh, njëri është topograf në bashkinë e Lezhës dhe tjetri është jurist në bashkinë e Lezhës. Dhe si njëri si tjetri dhe si çdo funksionar i kësaj bashkie marrin udhën nga një epror. Nuk është se këta janë të pamvarur në vendimet e tyre apo, dhe mendoj se janë në burg në një mënyrë jo të drejtë, nëse pjesa tjetër e bashkisë është liruar. Pra duhet ishin liruar gjithë, nëse nuk ekziston fakti, ose duhet ishin marrë gjithë. Pra kjo është i dilemë që gjykata Lezhës ka bërë një padrejtësi, por nuk është hera parë që ndodh, sepse ne i kemi papërditë. Është një bashkëshatar jemi që është arrestuar ka 4 ditë, një djalë i ri 18 vjeç. Sepse po dërgonte pica me motorin e pizzerisë. Motori ishte pa dokumente, kanë marrë edhe këtë në burg, ka 4 ditë që është në burg. Pra marrë një qytetar 4 ditë në burg, se po punon të ishkajti, për të marrë familje, sepse janë një familje e varfër, familje e nderuar, por lirohen njerëzit që kanë akuza, sepse këto akuza 350 dëlim, asa janë, nuk janë shifra qesharake. Flasim se kanë glaburuar komplet breakdate-in. Në fakt, është për të ardhur keq, kjo është realiteti shqiptar. Unë jam shumë e sigur që ky rast nuk është as i pari, as i fundit. Por nuk dim si duhet të procedohet për ta çuar më tek këtë çështje. Si duhet të zgjidhet? Shqiptarët shpresojnë shumë tek drejtësia dhe shpresojnë
Tek një drejtësi që nuk ekziston. Tek një drejtësi që aktualisht nuk ekziston. Unë shpresoj që të hyjnë sa më parë këto drejtësi për këta qytetarë, sepse ndeshkohen njerëzit e pafajshëm dhe dalin balozët e korrupsionit. Jashtë dhe i kemi në përzyre kryesorë, siç janë ministra, siç janë kryetar bashkisë, siç janë kryetar këshilli, siç janë edhe kryeministër, sepse kemi edhe një kryeministër që akuzohet për shumë bama ti, edhe një ish kryeministër. Pra, shpresojmë se qytetarët të vijnë kjo drejtësi, sepse mezi e presin. Dhe të largojmë të njerëz nga pushteti. Zotin Tosaj, për para disa ditësh, Zjarr Televizion ka publikuar edhe një lajm në të cilin ju keni mbështetje nga një senator amerikan për kandidaturën tuaj si kryetar bashkie i Lezhës. Ai është një senator me origjinë shqiptare, quhet Zoza Dioguardi, dhe është një njerëz më të famshëm shqiptar në botë. Është njeriu që arriti të fusi Amerikën në luftë për të çliruar Kosovën dhe ja doli sepse në Senatin Amerikan ai vuri veten duke thënë se duke pyetur se pse insistoni kaq shumë zoti Dioguardi për Kosovën. Dhe ai thotë midis Senatit Amerikan insistoi sepse edhe un jam shqiptar. Dhe është një njerëz shumë i nderuar, një mik i shqiptarëve kudo që janë, një mik i shqiptarëve të ndeshëm. Dhe ka krijuar një respekt ndaj figurës time politike, sepse është një njeri antikorrupsion. Dhe këta politika ndaj Shqipërisë i ka alergji një i mas tjetën, sa që u ka mohuar edhe medalin, që është medalja më e lartë e Skënderbeut, e ka mohuar nga këta politikanë, s'ka pranuar ta marrë, sepse u ka thënë, unë nuk marrë medalin nga hajdutët e kombit tim. Po, nuk mendoj se kanë krijuar armiqësi dhe ndoshta kjo të penalizon ty? Nuk mendoj, sepse unë shpresoj gjithmonë tek e drejta dhe e drejta vonon, po nuk harron kurrë. Të tek ne e drejta. Jam i bindur se do vije për shqiptarët. E drejta. Le të shpresojmë. Do shpresojmë vetë së fundit. Po, e vërtet. Në fakt do të vazhdojmë një tjetër temë që ne kemi diskutuar dhe herë tjetër, sepse nuk është hera parë që ti je në studion e 360 gradë. Do të flasim për përmbytjet, por kësaj radhe në qytetin e Shkodrës. Situata është bërë alarmante. Jo, ashtu edhe Lezhë përmbytur. Edhe Lezhë është përmbytur prapë. Do të thotë që nga dita e dëshme dhe sotme. Që kam thënë herën e parë tek ju, edhe më sot Lezhë është përmbytur. Lezhë vazhdon të jetë përmbytur. Prandaj është të mërshme sepse... Po më duke se ka kaluar dhe vera, apo dhe në... Vazhdojnë t'ja hedhin fajnë shiu dhe ujtë. Ai këtë punë ka, shiu dhe ujtë do t'bje gjithmonë, do t'levizi, por njerëzit patën krijuar, edhe pse ishte një sistem diktatorialet gjitha, ai patë kriju ca kanalizimit, ca... Dhe kanë nevoj për mirëbatje, që në 27 vite, ndash pushteti vendor, ndash pushteti qëndor, nuk ka pastruar një kanal në asë një qak të Shqipërisë, jo ma Lezhë dhe Shkodër. Dhe normal se të përmbytet, sepse ujë nuk shkon ma në detë. Është kryer një barrierë. Hidrovorët nuk kanë kapacitetin e duhur. Për shembull, hidrovorët e Lezhë ju janë mbruar pompat. Ju janë marrë ca pompa që, si që flitet, ishin pompa të vjetra sovjetike, por kishin përqinje florinit, dhe janë marrë ato, edhe se ishin më të fuqishme, dhe janë vënë ca pompa kineze që s'kan kapacitetin e duhur për të nxjerrë ujë jashtë dhe uji vëshon drejt aty, kthehet pastaj prapë. Mua më ka ndodhur të shoh i diçka të paimagjinueshme në Fushkruj para ca muajsh që u përmbyt, nëse mani mend që u bllokua komplet. Nuk kisha pa kur ujë që shkonte sipër. Unë kisha pa ujë që shkon poshtë, por në Fushkruj po vinte ujë nga deti dhe po shkonte drejt Fushkrujs. Pa imagjinueshme, sepse po bënte atë xhirën ujë kishe arrit në breg detit, mbush atje dhe tani po sillej prapë dhe po gjente rrugën e tij dhe po çakonte në përfushat e Lezhë dhe të Kurbinit. Pra ujë po shkonte sipër, jo poshtë. E në fakt situata është alarmante, po thuaj se në të gjithë Shqipërinë përsa i përket përmbytje, e madje edhe në qytete apo vendet të cilat nuk përmbyteshin më parë, tashmë ka filluar të përmbytet. Unë do të dova dhe një lajm, ishte pak humoristik, po është për qarë, nuk është për qesh. Kryeministri ishte një batutë aty që thonte, ne kemi zgjidhur problemin e përmbytjes sepse mediat nuk e transmetojnë më. Dhe mendoj se vetëm një mënyrë që ky ka zgjidhur problemin, mos ta transmetojnë asnjë media, sepse kam parë media në Shkodër u ndesh bat nami dhe mediat nuk japin. Japin kryeministrin me kollare të bukura, japin kryeministrin ato tutat e shëmtuara që del tek pallati i Durrësit. Edhe atletet.
dhe sqapin njerëzit që jetojnë sot në ujë dhe kanë ditë të tëra, javë të tëra që jetojnë në ujë dhe shteti hesht dhe nuk u jep asnjë shpresë të që dalin. Sepse s'kanë si dalin, duhet të shkojë ujë në detë. Mirë, zotin Doze, kush është mesazhi që ti përcjell në këto momente? Unë duhet të bëj thirrje qytetarëve të Lezhës, por edhe qytetarëve në gjithë Shqipërisë. Unë kam parë të protestohet në përbot për të drejtat njeriut, për papunësi, për... Ndryshe nga në Shqipëri. Kushe Shqiptarë të protestojnë... Për partit politike. Shqiptarë protestojnë për një individ që akuzohet për korupcion. Qytetarë protestojnë në kohën e Big Brother për famshin Klodi, protestuan lezhjanët. Pra, qytetarë du të mësojnë të protestojnë për këto, sepse përmbytjet janë pika kyqe për Shqiptarët. Është vërtet. Është një lajm shumë i hidhur për lezhjanët. Edhe i hershëm. Dhe i hershëm, por ja që ndodhi edhe këto 3 ditë, për shkak kam protestuar për kryetarin e bashkisë. Unë kisha plot besim të drejtësisë se do të bëjë drejtësi edhe për këtë, edhe pse është një qytetar numër 1 i Lezhës, drejtësia do të funksionojë për mirë, për keq edhe për këtë. Na sikur ka bërë. Po të paktën tashmë nuk e ka më funksionin e kryetarit. Tash nuk e ka më funksionin sepse është edhe shtëpi, por kjo bashki ka dështuar çën krimin, çe kur ka ardhur, sepse kemi shumë shumë që s'marrin rrogat, kemi plesht, krye plesht të fshatrave, kanë një vit e gjysë që s'marrin rrogat në komunën bashkinë e Lezhës. Ata marrin 5000 lekë reja. 5000 lekë reja, por kanë një vit e gjysë që marrin. Kanë një vit e gjysë që nuk i marrin. Që nuk i marrin. Pra, një bashki që nuk funksionon ka dështuar dhe duhet kishte dhënë dorëheqjen para se të arrin të gjendet. Më herët sa të ndodhte këtë. Të ndodhte kjo. Dhe këtë ja kam këshilluar në kohë, të japi dorëheqjen sepse nuk është jashtë drejtorit bashki. Jo tani që bashkia ka 50% të saj të akuzuar dhe në arrest shtëpiet apo në burg dhe është bashkinë jo funksionale. Pra kjo bashki duhet të shkojë në zgjedhje parakoshme, kryeministri i Shqipërisë duhet të marrë situatën dorë për përmbytjet për bashkinë sepse tani s'kemi asnjë bashki që funksionon. Nuk funksionon të fare para, tani është më keq sepse s'është kush aty që tu thojë. Mirë, zotin Doze, ne të falenderojmë shumë që ishe sot me ne. Në fakt, ishe dhe gojë shqetësuar përsa i përket situatës alarmante për vendit. Shumë alarmante, sepse, thashtë dhe herë, ne kemi gjysën e veriut të përmytur në ujë. Është e vërtet. Kemi me mira familje që sot nuk kanë ku të flenë. Dhe kemi një kryeministër të papërgjeshëm që shkonë në për takimet ndryshme dhe se flet një fjalë për këtë. Nuk ka nuk shof një ushtri që tjetë e angazhuar, sepse kemi 10.000 ushtarë. Këto vetëm po nashnoshën aty në për baza me ministrën, ku ka qenë dhe i ministrët bukur, dhe zdalin nga repalis, përse dhe ministrë nuk është... Pra ne pas kemi dhe një ministrë të bukur. Po. Më në fund. Është e dyta. Mas më rregull. Të falenderojmë shumë dhe shpresoj që herën tjetër kur të jemi përsëri në studion e 360 gradë, të paktën një nga këto probleme që ne evituam sot jeti zgjidhur. Unë shpresoj shumë, por përmbytja do të jetë problem sepse para një viti që kam marrë këtu ishin përmbytur dhe sot jemi të përmbytur. Pra, mirë, sa më shumë që ta ngrenë zërin, më shumë të sensibilizohet edhe qeveria, mendoj. Të falenderoj. Të falenderoj shumë.